I lindur dhe i rritur në qytetin e Lushnjës, Dario Zela është sot një nga zërat më të dashur dhe premtues mes artistëve të rinj, duke i dhënë emër dhe krenari vendlindjes së tij përmes muzikës dhe talentit që e karakterizon. Që në moshë të vogël, Dario ishte pjesë e qendrës kulturore të fëmijëve në Lushnje, aty ku hodhi hapat e parë drejt skenës dhe muzikës. Talenti i tij u vetënitua herët, ndërsa më pas mori pjesë dhe në disa spektakle televizive, ku interpretoi këngë të njohura dhe solli emocion me zërin e tij të veçantë. Sot, Dario Zela është kthyer në një artist të afirmuar, duke performuar në skena të ndryshme dhe duke sjellë atmosferë për të rinj që e ndjekin dhe e duartrokasin në çdo dalje artistike. Mbiemri Zela duket se mbart brenda vetes traditën e zërave të bukur, ndërsa Dario vazhdon të dëshmojë se talenti dhe pasioni lindin natyrshëm aty ku muzika jeton në shpirt. Edhe pse tashmë pjesë e skenave artistike, ai nuk e harron kurrë qytetin e tij të lindjes, Lushnjen, aty ku kaloi fëmijërinë mes tingujve, notave muzikore dhe ëndrrave për skenën. Së fundmi Dario ishte i ftuar special në spektaklin Miss Lushnja 2026, ku performoi mjeshtërisht përpara publikut, duke sjellë emocion, energji dhe krenarinë e djalit lushnjar në skenë. Në një intervistë të dhënë enkas për televizionin Apollon, artisti u shpreh mirënjohës për mbështetjen e publikut dhe emocionet që i dhuron çdo rikthim në qytetin e tij të zemrës. Është emocion shumë i veçantë kur kthehem performoj këtu. Ë unë jam larguar çik nga qyteti edhe sa herë që vi gjithmonë me mall se këtu kam edhe prindrit, po gjitha rrugët këtu, sidomos kjo zona këtu më kujton gjithmonë atë rritjen time, fillimet e mia më saktë, jo rritjen time, fillimet e mia si këngëtar i vogël pa u afirmu akoma si artist, edhe gjithmonë është emocion shumë i veçantë, shumë i bukur të këndoj këtu para njerëzve të mi. Thënë dhe herë tjera nëpër intervista që Vaçja është e pazëvendësueshme dhe nuk e besoj që do jetë një artist tjetër që do arrijë t'i afrohet, jo ta kaloj, po është thjesht është ndjesi shumë e bukur që e kam këtë mbiemër dhe e trashëgoj dhe kam shumë kënaqësi kur ma përmendin, që më përmendin edhe di, kam shumë kënaqësi kur ma përmendin emrin e Vaçes edhe që emri im lakohet si pasardhës, po nuk besoj që do ketë një pasardhës për Vaçen edhe.